para viteve 70-ta, filluan populata me shkuën në Perëndim. Gjendja ekonomike filloi me u përmirësue në populatën tonë, po edhe në gjithë Kosovën, sidomos këtu në komunën e Dragashit, në komunën tonë. Mos ta përzi politikën, ishte atër regjimi Titës. Titën e patën sulmue, që shë ma në mendë une, sërbët pse pilshësh shqiptarët në Perëndim. A ka bon miraj, a ka bon keq ju pa të thonë. Pilshëm Perëndim se po punësohon, dhe s'kan ku i qëjnë ato parët, ato tollat, kanë mi prunë këtu. E fabrikat tona kanë me punue, kanë me prodhue, prodhimet e ndërtimtarisë, ku ta di une, edhe ato kanë me metë këtu. Ate populata u lëshue, shkuon shumë në Perëndim. Fituon njerëzit, i bon ato regullat e veta, përparuan shumë, me në vërtet përparuan shumë. Për shumë kë ishte një dëshirë e parealizueshme. Shumë të tjerë kishin vendosur ta lënin vetë. Është fjala për shkollimin në kohë para dhe gjatë luftës. Maksut Piraj nga fshati Pllab e Dragashit bënte pjesë në grupin e parë, pasi që shkollimi kishte qenë një dëshirë që nuk ju realizua asnjëherë. Kjo pasi qysh në rinin e hershme, ai u detyrua të emigrante në Austri për të siguruar kushte më të mira familjes së tij. Por ëndrrën e shkollimit, pasi që nuk e realizoi për vete, u kujdes t'u realizonte vëllezërve të tij. Kam qenë më i madhi. Baba ishte i vetëm. 7 fëmijë. Unë kam qenë më i madhi. Atëherë ishte pikë pyetje. Apo dush me vazhdu e mindim u babës, kemi pas tokë bëgi, apo dush me shku në shkollë. Po atërës na vendosëm une me nimu e babës, me gjithë rrugdale tjera, e ata djemët mu shkollohu. Ata djemët e mi i kom të tërë djemët shkollohet jonë, po punojnë në për bizniset e veta. E qështu ka fillu jeta. Baba jem ka qenë njo i familjes. Neve na ka pas tre djemë. Baba u marë me bujqësi, me punë të opunu e ditë natë. Na jemi konë të gjithë 7, 4 motra, 3 vlazën. E, kur dola une në Perëndim, u interesova vlaznit mu shkollue. Vlaznit e mi u shkolluen me financat e Perëndimit. Po, një vla kom në Prizren, është ginekolog specialist. Vllajën e dytë e ka të kryme mjekësinë, po nuk e vazhdoj mo. I metë në dy provime edhe me e la. U morëm atë fillum na me bizneset tona, me bizneset të vendit këtu. Maksuti tash më kishte për detyrë të futej në rendin e burrërisë. Në moshën 16 vjeçare, familja e tij vendosi ta fejonte.